Unë thonë të vërtetën shumë pa plan aksidentalisht erdhë sot. Ishte diçka organizuar në momentin e fundit. Po jam shumë i lumtur që ka ndodhur. Për mua është një përvojë, më them, shumë artistike. Si një pjesë të madhe të kohës e kalojnë të qytetet metropolit e mëdha shqiptare, Prishtinën dhe Tiranën. Dalja për metropolit për mua shumë frymëzuese. Dhe kur erdha në Preshevë pata përshtypjen sikur personazhi im të librit Kthimi që shkon te qyteza B, sepse qyteza B, që është vendi ku ndodhen ngjarjet e kthimit, është një vend shumë larg prej metropolit. Kështu që i bën prej metropolit shqiptar prej Tiranës, Presheva është bukur larg me makinë. Edhe kur erdha kisha një ndjesi të tillë. Më la përshtypje përpjekja e njerëzve këtu, unë për herë të parë jam këtu, domethënë për herë të parë kam marrë në Preshevë dhe është shumë më e rëndësishme me bë këtë dallimin mes asaj që lexon në portale, ndjek lajme dhe çka përjeton. Dhe mua më la përshtypje përpjekja e njerëzve me organizu mënyrën të organizojnë jetën e vet, sidomos të rive, lokalet që i kanë mënyrën si komunikojnë me njëri tjetrin. Jam si artist kam një dhunti caktuar të lexoj gjuhën e trupit, gjuhën e turmave, nëse ne si shqiptarë kudo që jetojmë kemi dëshirë që të rrim turma, sa më afër njëri tjetrit, sa më grumbuj, edhe ajo është një si kolektivitet flet shumë. Kjo është përshtypja e parë, ndërsa përshtypja e dytë që për mua shumë është e rëndësishme, domethënë nuk ndjeva ndonjë dallim të madh në frymë prej asaj që kam mundur ta përjetoj në jug të Shqipërisë, kuzoj poshtë Sarandës, në ato qytetet e vogla, e nxit të shpërpjet deri në këtu. Për mua më duk pak a shumë e njëjta frymë, që është për mua është një befasi shumë e madhe. Nuk flas për faktin që flitet dhe frimohet shqip, po flas për atë prirjen e kolektivitetit edhe ndjeva veten thjesht kam qenë edhe herë tjetër këtu. Domethënë besoj ma merr mendja që për 2-3 orë jo vetëm që do mësoja gjitha rrugët, po do isha kthyer në pjesë të kolektivit këtu në qytet. Më e rëndësishme për mua është do vi edhe përsëri, kështu që më intrigoi si vend që të vi përsëri. Do të rrejtoj të kështë që dhe një kësaj aktivite që e keni bërë, për ndryshë ju keni vizituar dhe shtëpi botuese Altas, cilat shumë përshtypjet në marrë që në marrë. Bon, që për pranairit të Prishtinës kam pas një ftesë, domethënë që të vi këtu me idenë që të organizohet një takim me lexues, unë jam i njohur për ato që bëj takime me lexues në vendet më të çuditshme të mundshme. Me stilin shumë jo formal të komunikimit, do nuk më pëlqejnë mua ato takimet ex katedra, promovimet që njerëzit flasin të mos ditë për çfarë po flasin. Po unë isha pak skeptik sepse nuk kam qenë kurrë, kështu që shfrytëzova rastin, tham në momentin e fundit planifiku që të vi të takoja të shija këtu në vend, në Nikoqi në shtëpinë Albas, edhe të patëm mundësinë të takohemi me bibliotekës qytetit në Prishevë këtu dhe më impresionoi shumë. Në madje më them drejtën, ajo ishte edhe vendimtarja për që më nxiti të marr vendimin që të vim në 17 shtator në Preshevë për një organizim bibliotekës. Biblioteka ishte super organizuar. Edhe unë më duk madje të them më organizuar se qytetin të lindjes Prizreni, që Prizreni është qytet me 300.000 banor. Biblioteka këtu është më organizuar, është më e madhe dhe më duk një fond librave shumë ma serioz. Më pëlqeu fakti që poshtë salla leximit që kishin njerëz të lexu. Dhe kjo për mua ma la përshtypjen e një vendi që përkundër problemeve të veta, vështirësive të veta që ka një dashamirësi për librin. As më tepër domethënë që dhe libri më mora vesh që lexohet shumë, domethënë për rrethanat e Luginës, rrethanat e Preshevës, lexohet shumë këtu. Dhe çfarë mund të kërkoj një shkrimtar më tepër, unë I takoj atij brezit të artistëve që besojnë ato që shkrimtari duhet të shkojë te lexuesi, jo lexuesi te shkrimtari, sot ka ndryshuar. Po unë kushdo që ka lexu librin tim Kthimi, një situatë të dëshiroj ta rikonstruktoj një përpost asaj pjesës ceremoniale, se normal është dita e bibliotekës, dhe aty ka një ceremoni, ka disa elemente që duhet të bëhe, sepse është një organizim që bën një herë në vit, është për të pjesa ime ku unë dëshiroj ta rikonstruktoj një situatë ngjashme me ato që e kam te libri Kthimi, sepse te libri Kthimi
Në personazhi im që është një shkrimtar, një alter ego im, shkon në një vend të largët, qyteti Zab. Dhe atje bën një takim me lexuesit e tij dhe të tjerët në sallën e bibliotekës së qytetit. Edhe aty ka një takim, një diskutim të hapur ku diskutohet për gjithçka. Dhe është interesante të thuhet kjo se sot me shkrimtarin kudo në botë nuk diskutohet më për letërsi, po diskutohet për jetën. Sepse sot kemi rrinë atë pikë që njerëzimi është i përjetuar të njëjtat gjëra që i ka përjetuar në fillimet e veta të civilizimit para 3000 vitesh, kur shkrimtarët kanë diskutuar për jetën. Sepse ne sot jemi në atë pikë të fillimit ku mendojmë shumë për fenomenet themelore të jetës, dhe fenomeni themelor i jetës për cilin mendojmë gjithë është lumturia, si të jemi të lumtur. Kaq ka, njerëzit vuajnë nga palumturia. Palumturia është një lloj shndruar në një lloj smundje kronike të njerëzve, shumë e mshef, secili e mon veti, e mbyll dhe kjo është pastaj krijon stres, krijon trauma, krijon gjithçka. Edhe me për këto gjëra diskutohet me shkrimtarin. Edhe kjo ka ndodhur te libri im Kthimi, nuk diskutohet për tema të mëdha për të cilat askush më nuk ka vullnet të flas, sepse janë konsumuar, por njerëzit dëshirojnë të flasin për ato temat e vogla që i neglizhojnë gjithë, por që janë shumë të rëndësishme për jetën tonë, për cilëtetin e jetës. Realisht me folë janë këto temat të vogla që sot supozoj unë të jam një Preshevar, apo një Prizrenas, një Prishtinas, apo një Durrësak, apo një Sanandiot, apo kudo, dhe ma bëjnë diferencën në përgjigjen e pyetjes a të rria ku të shkoj në Evropë. Këto janë të gjërat e vogla, cilëteti i jetës, cilësia, sa je i kënaqur me jetën që e bën ti, me faktin atë frod mundësia që të realizosh spaku diçka pi ëndrave të tua. Edhe këto sekreti i kësaj fshihet në përgjigje në këto pyetje që gjithë i neglizhojmë, i lëmë në pas dore, sepse merremi me tema të mëdha, me pyetje të mëdha, për cilat gjithë flasin për kush nuk është i merr vesh, në fund nuk ndikojnë në jetën e tyre. Kështu që unë këtë e pres, besoj që lexuesit e mi të vinë, po edhe të tjerët të flasin, diskutojnë për gjithçka. Jo për politikë, sepse unë dhe politikë nuk shumë vi. Zoti Rexhaj, mund të na thoni pak se me çfarë jeni duke marrë aktualisht, jeni duke bërë një shkrimtim në libër? Po jam duke në këtë fazën e që pas botimit librit tim Kthimi që duhet bërë ato takimet me lexues, jam duke marrë ato, po jam duke punuar në diçka të re. Kam ca probleme të vogla të mia personale me të cilat duhet më angazhohet në një kohë, po paralel me këtë jam të punuar në 2 projekte të reja realisht, nëse kam jetë të mjaftueshme të realizoj. Është një tip romani pak më ndryshe për që kam shkruar deri tash që mendoj ta nxjerr diku vitin e ardhshëm. Ndërsa në ndërkohë jam duke punuar edhe një projekt tjetër quajtur Letrat Lamtumirës, cilin sipas gjitha ngjasave do e nxjerrë në versionin elektronik, si tip libri elektronik që njerëzit ta kenë mundësi ta lexojnë të gjithë. Pavarësisht jo vetëm ata që mund si kopje fizike që duhet më shumë me blenë në librari, por të kenë mundësi të futen në një website dhe ta marrin të lexojnë. Janë Letrat e Lamtumirës, është diçka krejt personale e imja, ku imagjino situatën, secili prej nesh, imagjino situatën që dikush thotë do vdesësh mos 2 muajsh, edhe cilat janë gjërat që do kishe pas nevojë me i shpreh, me i thonë. Cilat mendon se kanë ngel pa i thonë. Ka shumë kjo është situata dhe kur ndalesh me mendu për këto fenomene të tilla, kupton se njeriu mendon për krejt disa gjëra të tjera, jo për ato për cilat ja ke përkushtuar krejt jetën, ke humb kohë tani jetën, nëse ballafaqohesh me një situatë pamundur, vëmendja jote të shkon në krejt ca gjëra të tjera, të cilat janë përsëri po ato që i kemi neglizhuar të kohën. Edhe kjo është pak shumë mbi atrash ajo që jam duke punuar.